serioze në gjërat e mrekullueshme. Dhe kam zgjedhur një shkrim të Mitrushkutelit. Nuk është i gjithë tregimi, sigurisht sepse është shumë i gjatë dhe shumë i bukur, i mrekullueshëm, po është një montazh për të ndarë së bashku dhe për të marrë një shije paraprake për këtë vepër. Njerëzit, të mirë apo të ligjë, të bukur apo të shumëtuar, të pasur apo të varfër, vinë edhe shkojnë. Po lumi ynë i madh, lumi ishte edhe lumë është. Kur me ujë shumë edhe kur me ujë pak, vërtet po, atë ama e ke aty, për jetë e motë. Kurse unë e tjetë, ortun gjatë jetë, sot jemi edhe nesër si jemi. Ama duhet a dish se kjo që shezë të rëtë sot, i drejt, i urt, i platitur, ndryshon shumë nga lumi vigjilisime, sepse ka hapur u të re, si që desh vetë, mes për mes fshatit. Edhe këtë udhe ka hapur me shpat në dorë. Si kush punoj mbi të si çdesh, mbualt shegje, shtogje, kulpra, bënura me këmbe pa këmbë, e ngushtuan mot për mot lumin. Pastaj, ka pak mbi gjitha, ja pre udhën beu i math me 2-3 se i men brapa edhe tha, du gjorë ti, përroa mali. Se jam përrua begot, ta mam lume, në do të adish mire paq, më thonë lumi math. Të arbut, përrua thash, përrua je. A dhe gjo, përrua mani. Ata 20 kusur dyqane, shtëpia, ata 4 mullinje, kula, nuk i kam mjaftur. Dua të zgjerohen, por s'kam se ku. Çdo mall pa zot, mall raeje e përlava. E me që s'kam ku të zgjerohem, dua të bëj këtu, mbi ty, një aty dyqanë. Se i thonë në vromë pazari edhe lotë qira e madhe, ti të shkosh poshtë urt e butë, edhe hapë sytë, se po sole kure drurë të u bje shmureve, të ha gjerë për i zi të ha. Edhe më gazet të ndërtuar. Shtë bënd e lumi shorë? Dhe i kërë. I mbajti vjetë me rravë magazit cipër se këto i silnin qira beut. U zbadit dhe në gjoli, ka pitur, i tu përruar, i përru njërë si s'ka lumë tjetër të madhë dhe botë. Aty në gjoli ishte mirë se ujë, përzije me ujën e së përbët njëri cili ka qënë i tate e gjysh. Demokraci i kjo orë të një gjatë jetë, a ujë ti, ujë unë e së bashku i gjoli madhë. Në mod të ngrit, peshku, peshku i mirë, në gjithë e i gjerë lartë fare. Si i që si ka përcen të prajit të shkëndive nuk e di, por di se aty, a i që ishte i zoti, kthej në shtëpi me shportat e torbat, plot me pesh pahala nga ato që i dolala, edhe tërë bota e lëfton të lumin e mafë. Vjetë me rrallë, që kur zurit të ngushtohet vëndi dhe të shtohet lakmia, lumi i madhi duroj të të gjitha. Jo vetëm këto që thash, por edhe tërë pëllerat e fullisit e botës, që nga macet e qente ngordur, e gjerë në kominat e kazanëve të rakijisë, e sajnë sa të tjera, se kjo botë pas ka shumë të palara edhe të gjitha këto i hedhë në lumë. Njëherë kër e pathet në shumë ngusht, lumi i tha fshatit, ore, mua po më shtërngon puna të vi me rëmbim, se mu pre mali edhe mu shtuan roketë. Kur bjenë shira të rëmbyra, s'kam që të bëje, do e mos do mbushe maj më maj e do bëj kërdim. Vërë e gjishtin kokës, hapë më udhë, se pos më hapë e ti, do të hapë vetë. Shë bënë njerëzio, shë të bënë njerëzio. A ta gjithë një ma vazin e mukës, pelas gëfta ure, e lanë më të haruar, e rasi kush pas fitimit, njëri me dyqan me të blere, të shitur, tjetri me vreshta e gështenja, lumi, e haruar, fare. Ty që eshi në mustaqe dhe tha, mirë, po do vi një tit që... Dhe një vjesht, atë të keqen asaj vjeshte, e bëri fora me palë në dorë. Në fillim dhe të tiju e gjëmoj, po ehe, sa largë, se vari njëri. E, u, than, sa herë vetë të tine gjëmon maleve aji, që mbarësën edhe pasaj pjeli një mi.
Pastaj vetë ti u afre më afër. Ela po na madhe thënë. Vetë aty në gjymon më të thatë, s'ka pun tjetër ai. Ama tërë këtë kohë, lumi i madhë kishtë vetëm një vi uji që e ka përgjendë dhe këndesi pa u lagur pendot. Dhe këtë vi, dhe në këtë vi me zila eshin rosat. Mi po këto rosa, duelën më të zgjuar asë një riu. E ndjenë shine gagaritën me të madhe, ashtu edhe galat. Zunë të vinë vërdau në bishat të qëndrojnë gjumle ma i plepa dhe e shegjeve të ndjedhin shi. Fëmijët thoshin se galat bëjnë dasëm, se shkoni të merë një nusën. E prandaj thoshin, gala, gala, nusja prapa. Dhe në më ta një buqim nga ato që si shtë dëgjuar, që nga koha e nuhut. U turiu e vrumulloj tërë kryka e lumit. Sa të atë më shetë mbëllë sëtë, qatë qisi lumi. Jegër dhe i turbul të thoshin se si shtë lumë, por tetë me valë. Dhe sa vinte e shtohe, se shiu binte me stoma, dhe ketë valoni në të katër anët. Ku gjeti murë, e prishi. Ku gjeti pemë, e shkulli dhe vuri për para. Aty ku gjeti krype, sheqerë të tyqura të gjarqe, nga to që shiten me të shtrejnë, ku mbyllen udhët, i treti në vënd, se nuk e mbante më baga që ranë që shpinte më tutja. Ku gjeti teftere me senete për borgje, ta pijem dhe e tash, i jeresiti të gjitha. Lumë pjore, e lumi mafë. Bënë si do veqë. Sondi dhe shumë gjarë për i një ujë që dhe i pra të mbyllë të ra që i kishtë gjetur strukur në përstrofka. Edhe një gomarë të zi, që i kishtë gjetur të kulotës të menge. I gjori gomarë s'kishtë bërë në një faja, i s'kishtë asë dyqane, asë ara e vreshtë, asë testere, senete, po. Kishtë ndodhë pak si tek në feste dhe nuk kishtë larguar lumit kur kishtë parë që po i vinte turbul, turbul. Lumit e mbyti dhe soli poshë. Atë mot, u shumë ajo kula e lartë, e beut, edhe shumë shtëpit të tjera. Mure që nuk ishë mbi dot, lumi i vullosi me vullë, pes pëllë mbi dhe. Që ta di e gjithë bota, ja, gjërë këtu shkela kësaj radhe. Herën tjetër, botë të mëzini u udhën, keni për të parë së që shi fare nga faqe e dheut. E nëse herë tjetër ndoshta mund thoni ju, nuk i kishë patur hije, emri i mafë, që vjenë si që djetë nga leka e pirua me shokë. Asaj dite, i kam denjur bukur si që rri trimit kapa mbi sy. Se, si tha a i miri, dhe të me drejta asë prish punë, po e shtërëmbër ta të me në qafë.